Përshë në ti, sot do të klasëm kërështysh për Romën e Lashtë, për përëndurin Romake. Rranë që kaloj, folëm për Aristotelin. Ajo që pam të Aristoteli ishte që ishte kundër Platonit në shumë çështje. Kryesisht në çështje që i përkasin drejtësisë, përsa përket drejtësisë një fjallë. Qa është drejtë ose Platonit, gjithë në darjet barabartë. Të gjithë kemi nga një qëka të barabartë. Jenë të përbashta dhe jenë barabarta. Aristoteli thoshte jo, nuk është drejtësi jo, jepini ati që punon më tepër, më tepër. Kjo është drejtë. Jo, ai që punon më tepër, fryti mundit të ti të ndahet dhe të tjerët. Kishte shumë arsye Aristoteli përse mendonte këtë gjë, pse besonte se është më e drejtë të japësh secilit çfarë i takon. Por, thepi është ky që u quajt antikomunisti i parë, pse sepse ishte kundër ideje se pronës përbashkët si që ishte Platoni pra komunisti, dhe që e më shumë i parë. Kini parështysh kur bëhet fjallë për kur gjerë janë përbashkëta? Nuk është, ju thash sheshe më rranë që kaloj, ju thash për këtu në komunizëm kishin kooperativat, kooperativat ishin të... Shkojnë shatarët dhe punonin, që tokat përbashkëta, ku shkojnë gjithë shatarët dhe punonin. Te kooperativat, frutët ishin kooperativat, pak të nga eksperiencia ime personale, ishte kjo që frutët atje ishin, nuk ishin kaq të mira, kaq të mdhaja, rrushi për shembull që i bëjnë mend shumë mirë. Kooperativi ishte i kohre vogël, kurse i njëti farë rrushi, në një lloj rrushnika, në brenda në shfitë fshatarëve ishte kopra të bisavës që ishte gjigant, pra se jepni më tepër rëndësi gjësë të tyre. Kjo është argument kryesor i Aristotelit. Kjo se këtë qka të në të japësh më tepër rëndësi, do prodhësh më tepër, do të mbash më mirë. Kjo është drejtë, sigurisht, si pas Aristotelit gjithmonë. Për më tepër të jam një shembull tjetër, kur janë gjërat përbashkëta, në kohë kisha një kamishok, në kohë komunizmit, kur ai akoma tani ha shpejt kur dalim jashtë ha shpejt e them qetso ha ha shpejt do ja them pesë vlezë në shtëpi em përgjigje ishte kjo nëse nuk haje shpejt shtëpin tim ngjelje pa ngrën pra nëse nuk haje shpejt duhet haje do të hanë tjerët kjo gjë e përbashkë merret disa para se ta marrë tjetrin kjo pra ishte Aristoteli nga sigurisht nga filozofët më të mëdhej të historisë filozofisë. Në shekullin e katërt që jetoi Aristoteli, katërt para erës së re, pas shekullit të katërt fillonte degradon Greqia. Degradon Greqia, rritet Greqia e lashtë, jo më një herë sigurisht, gradualisht. Fuqizohet Maqedonia e Filipit, pastaj Aleksandri i Madh, ndihma do bëmat Aleksandri i Madh, shkoj deri në Persi, dhe Pakistan tani, është Pakistani, paka shumë, ndëmori shumë fushata me fjallë, dhe ishte shumë më përëndori e u përhap shumë. Një rrugë, këtë dori shlonë, përëndorit rritën dhe të bjenë, shu është shkëllqenjë dhe të bjenë, kjo është ligjë me sa duket. Ashtu dhe përëndoria Maqedonase ra, degradoj dhe gradualisht filloj të degradoj e gjithë Greqia. Me degradimin e Greqisë, fillojnë të dalin qendra të reja civilizimi. Një nga të qendra ishte Roma e lashtë. Roma qeverisej nga pasanikët. Në qëfar klasë bëje pjesë në Romën e lashtë, ishte shumë rëndësi. Kishte shumë klasa sociale dhe këto klasat vareshin si pas pasurit, sa më i pasur t'ishtë aq më lartë, aq më klasë më t'lartë ishtë. Ata më të pasurit, ata dhe u thishtin Romën. Sigurisht përbëdhet fjallë për një ndarje si pas pasuris, do të thot që është logike të kemi atë ku të kemi ekstremin e pasur, do kemi dhe ekstremin e varfër. Ekstremin e varfër është gjithmonë ka qenë prodhues revoltash. Nga varfëria burojnë kërësisht revoltat. Ngrien pra të varfër. Dhe ka pas shumë revolta në Romën e Lashtë.
Që ishte dhe shumë revolta kërës që vinë dhe nga celebrity. Ata ishin më poshka dhe që vinë parë që ishin një parë filma me Romën e vjetër, me Perandori Romake, ku celebrity fudishin në arenë dhe vritishin një e tjetër, ose i kjetishin keke Luana, për shumë. Këta ishin në gjendje më të keje, sigurisht. Nuk ishin asin drejt, nuk ishin të lirë. Kishte shumë pra revolta celebrity, e Unusi ishte një nga ata, por më e interesanti ishte Spartaku. Në vitin revolta e Spartaku dhe Slevër e uveheqën nga Spartaku. Spartaku, në vitin 73 dhe 71 nëse nuk e bëhen para e rëson. Spartaku, ne të vegjel, mosha ime të vegjel, ku i di që filma me Spartaku në televizor një herë në kudim sa e jetë televizion shqiptar atëherë, me zi pristin të ata shqipon, me Spartaku një rridu në herë, në të rrithë me shpata, që ne qitaj një herë një kohë, kur ishte ajo... Nesa. Pra, kështë shumë revolta. Revolta ishte kërës ishte më e famë që ishte revolta e sklerëve, e o dëheqëm nga Spartaku, kohërën shumë suksese, edhe bën një gabim strategjik në fund, në vënd që të drejtoheshin, të sulmonin në Romën, vendosin të anashkallohen, mos të sulmonin. Dhe aty pastaj kundër sulmoj perandoria dhe i masakroj gjithë. I varë, i kryzoj, asha shu i ndëshkojnë atë, me varë ose me kryzin. Në vitin 27, pare e rëson, Roma u ndryshua nga Republiku për Perandori. Tani është njerëja që më thikhte Perandori, ishte Augusti Perandori i parë, a ishte i plot fuqishëm. Augusti ishte sigurisht i plot fuqishëm. Në po, kini parasysh që të gjitha të gjitha civilizimet, të gjitha doktrinë, ose më mirë të gjitha sistemet kanë baza, munduan të gjenë baza filozofike. Edhe në Romën e Lashtë munduan të gjeneshin baza filozofike, baza mbi të cilat ndërtohej struktura, drejtimi që do merrte perandoria. Kjo ndodhë në gjithë botën gjithandej. Gjo sistem ka një ideologi të tijë, mbi të cilën bazohet. Në kodën verë, për shemë, kishin Marxizm-Leninizmin. Marxizm-Leninizmin, një nga formë dhe Marxizm-Leninizmi, se Marxizmat ka shumë Marxizmat, sa që disa thonë që Marxi vetë nuk të dishtë në Marxistani. Një formë e Marxizmit ishte ideologia e Shqipërisë. Tani në demokraci, për shemë, kemi ideologjinë e korupcionit. Rritmi sa më tepër, kjo është principi që në ofeqë. Jemi në ofeqë, jemi dhe drejtuës, kemi pushtet, po, do të vjetë në qatë mundit. Atëre ishte komunizmi, ishte Marxizm-Leninizmi më sakë. Edhe në Romën e Lashtë, duheshin duhi bazë. Në kjo bazë, kërësisht e filozofike, e kjo bashkë filozofike u gjithë kërësisht tek epikurianizmi. Edhe stoicizmi. Epikurianizmi nga epikuri ishte filozof e periude. Kurse stoicizmi nga fjena stoa është si tuneli. Tunelet janë dy godina, ka një qati sipër, kalohet është rrugët dy midis, kalohet. Kjo është stoa, kjo është tuneli që me... Nga stoa pëse sepse ata që predikojnë Zenoni, për shemë, që i temeloj këtë fiktorim, ishte drite ke stoa e, ke tuneli dhe predikojnë. Fliste shtjehonte filozofinë e ti. Epikurianizmi dhe stoicizmi. Të dyja këto promovonin idenë e individualizmit.
individualismo. Individualismo. Epicuri, ishte kundër idesë filozofisë politike. Çdo thot, kundër idesë filozofisë politike e lidhur e ndërthur me idenë individualizmit. Filozofia politike. Poli, polis, politika, polis, pra qyteti, filozofia që ka lidhje me mënyrën si qeveriset qyteti. Kjo është filozofia politike. Mirë po, Epikuri ishte kundër kësaj ideje. Pra, me një fjalë shohim një ndarje këtu. Një shmangje të qytetit. Nuk është më kaq ensë filozofia e qytetit, pse se kanë kemi jemi në individualizëm. Jo bashkë të gjithë. Pra, me pak fjalë fillon e bija i koncepti grek që kishin për qytetin. Mund të arrihet urtësia, ai dashur urtësia. Mund të arrihet në mënyrë individuale. Nuk na duhet qyteti për të arritur njeriu, për të bërë ideali i tij, për të kryer idealin e tij. Nuk na duhet qyteti që njeriu të jetë i lumtur. Si ti individ, çfarë bën individi? Mund të arrijë dhe individi lumturinë, urtësinë që ai doni. Në qoftë se edhe në qoftë se nuk është pjesë e një qyteti. Pra këtu kemi idenë e rënjes së kësaj aty koncepti të qytetit. Si që do në të Platon e Aristoteli, për shembull, si që e kemi shpjeguar, që nuk mund të kuptohet një njeri jashtë qytetit. Lumturia e njeriu të është brenda qytetit, është lidhur drejt për drejt me qytetin. Ndaj duhet që qyteti të lulëzojë në mënyrë që edhe njeriu të luturohet, të arrijë lumturinë, të arrijë maksimumin e mundshëm. Epikuri është materialist. Pra, është kundër filozofisë politike. Është flet për individualizëm, Epikuri flet për individualizëm. Është kundër vs versus për dhe f greke politike, filozofisë politike. Është dhe sigurisht materialist. Flet për materializëm. Në zakonisht materializëm. Zakonisht atë ku flitë për individualizëm, flitë edhe për materializëm. Individi, individualizëm, dhe dikush e mendon vetëm për vetën e ti. Mendon vetëm për vetën e ti, kryesisht për të mira materialit. Si kryesa më dhe për të mira materialit. Pra ajo që do të bëjë, jemi individualist, jemi materialist, këto të dyja mund të arrihen jashtë qytetit, do thot çfarë? Do thot që për të arritur lumturia, njeriu duhet sillet në një mënyrë të tillë, sa që mos shohë kryesisht të mirën përbashkë qytetin, por shohë veten e tij. Duhet të maksimalizohet lumturia, kënaqësia. Dhe nga ajo që duhet bëjë njeriu është të maksimalizojë lumturinë. Ky është qëllimi i jetës. Jemi individualist, jemi materialist, jemi individualist, pra për veten tonë, që duham ne lumturi. Si do arrit lumturia? Jo ka i shumë duke u marrë me filozofi politike, me qytetit, si do jetë qyteti, pra ta lini fatin tonë me qytetit, por duke që materialist, jemi egoist në pak, jemi individualist që një dhe gjë. Duhet neve të arrit lumturin, si që mendojmë neve, se duhet të arrit lumturin. Ta maksimalizojmë. Pra jemi kundër ides jetës politike, filozofisë politike, jetës politike, jetës në qytet, polis, ose në qytetit. Jemi kundër kësa ideje. Maksimalizohet të bia jonë, aty ku duham ne, si që me dojmë ne. Jo do mos do shmërisht brënda në qytet. Jemi kundër jetës politike, është dhe kundër besimeve të kryinit, jetës ardhshme, besimeve të kryinit. Një parështë që feja është përshkruajtu vësë besimeve. Të kujnit. Kudër besimeve të kujnit.
E depois është që, kur bëhet fjalë për qytetet e vjetra, baza ishte hyjnia. Ishte baza hyjnia. Qytetet kryesisht themeloheshin, kur themeloheshin Greqinë e Lashtë, kishin një tempull, dhe ai tempulli ishte perëndia e cila, ose i cili ishte mbrojtës i qytetit. Tani që po thonë, po hedhin poshtë sa gjëra tash. Perëndinë e lidhim me qytetin, qytetin e lidhim me lumturinë tonë. Tani ne jemi individual, individualist, jemi materialist. Që i heqim gjithë ato qytetin bashkë me hyjninë e qytetit. Jo, jemi ne. Edhe stoicizmi pak a shumë njëtat idega. Edhe ky flet për një materializëm dhe individualizëm. Edhe këto flasim për individualizëm dhe materializëm. Dhe tamam si Epikuri. Edhe këta justifikojnë individualizmin e tyre, me materializmin e tyre, duke thënë se shiko, trupi njeriu do bëhet nga dy pjesë, siç do në Platoni, por jo njëra këtu e tjetra përtej, e bota e përtej, prandaj bota e përtej do të hapim një derë drejt përtej, sa bota e përtej dhe diçka e më të madhe se ne. Pra duhet i bindi me sa diçka e më të madhe se ne. Këtu themi jo, nuk ka përtej. Jemi këtu. Thjesht janë dy pjesë, njëra është kjo që shohim, tjetra është pak më e vështirë për të diktuar. Çfarë është ajo në më konkretisht nuk na intereson. Thjesht të dyja janë materiale, të dyja pjesë janë materiale, ja ku do të kemi materializmin, pra të dyja pjesë të njeriu janë materialiste, shpirti dhe trupi me fjalë. Por njëra thjesht është më pak e kapshme, pra është më e pak kapshme, më e paprekshme, se sa trupi, shpirti, pra është diçka më e paprekshme. Edhe nga gjitha këto buron ideja e moralit të këtyre. Nuk është e mundur të kemi një filozofi, pak të nësi që ishtë një tërë filozofi, pa moral përnda. Tukë sigurisht. Ti po bënd diçka, ti po në thua, po në fletë për individualizm, po në fletë për materializm. Argumentohet, që ose fletë për të dyja, cilë është moral? Ku është moral të një? Ideja moralit që ke më e koklavitur, më komplekse, por kemi parasysh në përgjithësi që sipas Epikurit bota shpjegohet nëpërmjet shkaqeve. Që thotë bota shpjegohet nëpërmjet shkaqeve? Përse ndodhi kjo gjë? Sepse ndodhi kjo tjetër që e shkaktoi, shkak pasoi. Për dhe sa bëtë fjallë për shkak pasoj, edhe morali futet i ku aty. Sjellja është nga diçka që e ka shkaktuar. Ndodhi kjo, pa, ndodhi e. Shiko qëfar shkaku për të marë, për të shiko shkaku për të kuptuar si është sjellja, është e pastër, e mirë, e moraq, e pa moraq. Kurse, përse përket stoikve, këta ishim më pranë Aristotelit në të gjera. Si pas tëre, bota shpjegohet si pas qëllimeve. Të thuk jo, bota të shpjegohet si pas qëllimeve. Ty jap një shembul. Duhem të shpjegohim përse pudion përse Tirana për shembul është degeneruar si për qytet. Të palatë të baje që janë bërë, që masakruar gjithë hapsira publike. Do të shohim dhe gjë. E kemi këtu është, si pas Epikurit, të thoshte, shkaku i kësaj isha e firma ndërtimi që hapi gropat e ndërtoj e ilëto. Ja ku doli pasoja që është kjo mikë. Këta tjere dhe thonim pas qëllimi cili ishte, qëllimi filestar cili ishte. Qëllimi filestar ishte korupcion, pasim parash, përfitim lekësh, përfitim. Të treja ishin qëllimi atyre që bënë dhe që bënë. Pra, ky është qëllimi. Si u arrit ky qëllimi? Duke u bërë të gjitha, duke u bërë pallate gjithande. Për këtë arsye, pra, kemi masakrë. Një shembull tjetër, kemi një statuj.
kemi një statuj, si u bë statuja. Qëllimi ishte që të zbukuroj diçka për shkak. Ky është qëllimi. E çfarë bën ata që kishin qëllim këtë gjë? Thanë, "Ok, hajde, marrim nxjerrim një fond, t'i japim një artisti ca lek dhe të artisti të dalë të bëjë atë që bën, ata sillen ta kanë." Ja prapse si doli kjo. Pasoja, si erdhi ky. Ja si shpjegohet bota, si shpjegohet fakti që ekziston një statuj këtu. Qëllimi jonë, fillestar ishte dhe kishim aty, ndaj dhe pra ndaj kjo e ekziston. Si pas të ikve, ekziston një regull universal që edhe hyniti binde. Edhe hyniti binde këtë regull universal. Da e është duhet bërë fare pjesht të kuptohet kjo regull, që ofse kuptohet kjo regull, kjo është rëtësia. Këni aftu përën gjdo loj morali. Urtësia, si të duhet i përshtati me regullit të përgjithshëm, kosmos. E kini parasysh tani që me gjithë se themi që flasim për individualizm, këta stoikët ishin më pak ekstremit ishin profesa e epikurianistët, sa epikuri, edhe nuk ishin tamam pro shmangjes aktivitetit politik. Jo, meru me qytetin, regu, për jetë individualist, jeton qytet. Meru me qështet i qytetit. Por, për vetën tonë, nuk jemi për të tjere. Pra, Roma i lashtë, ku bazua pikrisht të këto koncepte, të këto ide. Kryesisht të individualizmi dhe materializmi. Individualizëm dhe materializëm. Këto të dyja besojnë Roma. Sa më te për para të kishe, aq më lartë ishe në klasat e qytetit. Ajo që Roma kishte një sistem ligjesh shumë të detajuar. Si të tuar shkenca e drejtësis, shkenca e ligjit, lindi në Romë. Në qofë se studioni në përmërëzet në bajas kërisht, se studiohet drejtësis, unë për drejtësi, atërë duhet dini se zbën latinisht. Se zbën latinisht, se duhet studiohet dita romake, këtë dita romake është baza e drejtave të tjera, gjithë është edhe tjera. Pra duhet se zbën të din latinisht ata që studiojnë, ose të mësojnë latinishtën ata që studiojnë të drejtë. Dhe drejtësi është do më të doshtë për këllë. Ashtu që duhet ata që studiojnë filozofit, din greqishtë e t'lashtë për shemë, ose gjermanisht, që është të dy gjuhët kërësore. Ajo pra që bën në Romë, Roma lashtë, mos arroni që bëj fjalë për e drejta më të fortit. Sa më i pasur t'ishtë, aq më i fort t'ishtë, aq më lartë ishte klasat, derse mund të rritë të drejtoje. Drejtonin të pasurit në Romën e lashtë. Dhe nuk është e rastit që nuk mund të shmanget ajo ideja e ati sofistit, Trasimahu, që përmëndëm kur folëm për Republikën, që i forti bën ligje si ti doje për të mbrojtur veten e tij. Normalisht sigurisht ato Romën e lashtë ishin kaq të detajuar ato ligjet saqë nuk i sistemi ishte kaq i detajuar, kaq i si thon. Saqë ishte i detajuar, gjeni me fjalë i detajuar. Si kishte një ligjë pothuajse për çdo lloj aktiviteti që mund të marrësh, për çdo lloj problemi që hasje, kishte një ligj për atë punë. Edhe kjo sigurisht buronte edhe nga fakti që sistemi ligjor çfarë bën? Mban sistemin, sistemin politik. Pse se i forti përdor ligjin për të mbajtur forcën e tij. Edhe kjo gjë sipas për shembull qërë se sa interesantë ishë ideja ligjit në Romën e lashtë. Edhe filozofët e pranonë që ishte thelbësore, të kishin një ligjë. Ciceroni, për shembull, një nga më të dhejtë asaj kohë, që pasëron ligjës të arsyeja sovrane e përfshirë në natyrë. Shumë se ligjën me natyrën.
Por drejtësinë ne më marrim nga natyra, se kështu duhet, kështu është natyra. Nuk dalim dot kundër natyrës, ne jemi thjesht njerëz. Ligji pra është arsyeja sovrane për fshirë natyrë. Ligji mirë pra është ai që tregon rregullin e natyrës, si ecën natyra. Sikur të thonë buron e drejta e të drejtës natyrore, që më pas në mesjet e vonë, mori shumë hovë, e drejta tim të cëtë drejta për nga natyra jonë, por me cilat nuk do merem shumë. Pra, ajo që nga bën natyra është nga ndihmon të kuptojmë të drejtën, të kuptojmë të konceptin e të drejtës. Të drejtët e të pa drejtën, sigurisht. A është e drejtë jo në natyrë, apo nuk është e drejtë. Kini parashtu që natyrë kafsha madhe, ha kafsha në vogullë. Pra, kishtë një farë drejtësie të ka i fuqishmi që bënde qatë donte me të farëfri? Kishtë e jepë një farë kjo natyra, se të poshë jepë një farë legitimiteti. A ti të pasur të bënde që farë në që farë donte. Me një të do, po së aroni që... si së aroni për shemë, në të njohur, filozof romak. Me njëse mbrot e ligjin, ligji është arsyeja e natyrës. Duhet kuptojmë arsyeja e natyrës. Me njëse mbrot e ligjin, kishte edhe disa... Ishte filozof, kishte ca ide më filozofike, pra që bërni nga humanizmi, nga njeriu. Edhe Ciceroni, pra, ishte kundër vësë vërdetu, krema distikës, ose krema distikës. Krema distikës. Si që ishte Aristoteli, pasan unë njëre krema distikës, ishte termi Aristoteli. Kishte tre forma të dënueshme, kishte huadhëni me interes, punën e krahut, dhe një tjetër që përpitohetëni. Të treja. Ishin ato kryesore të krematistikës. Tregtia, huadhënia me interes dhe forca, puna e paguar, puna e krahut e paguar, kjo ishte. Edhe Ciceroni është kundër idesë krematistikës, pra nuk ka mundësi tani të fillojmë të akumulojmë, sa më tepër. Duhet që të shohim edhe para të varfrit, nuk është nuk ka kuptim ai punë. Mos thoni bëj fjalë për filozof, nuk bëj fjalë për ekonomist. Edhe filozofi gjithmonë është më i ndjeshëm për sa përket problemeve sociale, sigurisht, sa është një që studion drejtësi apo ekonomi këtu në rrugën tonë. Megjithatë, megjithëse është kundër krematistikës, bën një hap pas për sa përket tregtarëve të mëdhenj. Edhe Aristoteli i pranonte, por jo ta mam, po nese. Edhe Aristoteli kishte pranonte tregtin, do të tekstoj tregtin, një fakt tregtin. Mi se uallën të huajde. Këtu e kemi pak më ekstrem atë, pranimin, le ti pranonte të tregtarët e mëdhej dhe bankierët. Pse, sepse, na duhen, kështu funksionon të shqeqeqeqeqe, nuk kemi shqeqeqeqe nëse të punë. Jemi dhe realist. Jemi dhe idealist, da që më shumë, se një kundër kësa idesë ka matistika dhe gullën një paras, ama jenë dhe pragmatist, ashtu nuk të shkëm kundër kësa i gjeje, pra letin bajmë ato shtyllën kryesore, që janë bankire dhe pasanik të ndër, letjena dhe s'kemi që të bëjmë atyre, po të pakëtën të eliminohet kërësisht kjo në mas të gjërë. Ajo që, për sëri, edhe Ciceroni, në një që ishte i influencuar nga epikurianizmi dhe nga dhe nga stoicizmi, sigurisht, është dhe kjo pro një individualizmi, sigurisht, dhe ajo që thotë është që jemi individualist, arsyeja supreme, thotë, arsyeja më e lartë është individualistike. Pra, jemi në një botë ku me gjithë se jemi kundër idesë krematistikës, pra akumulimit, pasurisë, qarë bëjmë? Bëjmë i bëllëshim përsa për këtë dhjojtë mëdhejtë, bankjerëve dhe pasanive të mëdhejtë,
Për më tepër e justifikojmë këtë gjë ekzistencën e bankierëve të tyre duke folur për individualizëm. E pranojmë individualizëm. Arsyeja është prandaj është individuale, jemi tani çfarë thotë, çfarë duhet bëjmë, çfarë na intereson ne. Kjo është arsyeja. Kjo mbi jetoj tani. Pikërisht është çfarë ndryshimi ka tani nga qyteti i polisit, nga koncepti i qytetit, i polisit në Greqinë e lashtë, kemi i mbaroj qytetit tani. Qyteti ka degraduar, nuk ka ma ideja e jemi të bashkuar, për që të bëjmë për qytetin një si jemi individual. Edhe e thrasim dhe e bërtasim të ideje individualizmi. Jo si këto, jo vetëm si këta, po akoma më fort, se në rrëm duke i më qartë individualizmi. Duke më qartë nga shtresat e popullsisë, si funksionon të shoqëria. Po ishte i pasur i lartë, po ishte individualizmi i lartë në shkallë. Pra, ka rënë ajo ideja e konceptit gretë mbi qytetin dhe mbi individin, dhe ka lindur ideja e drejtës romake, jemi individualist, drejta romake është, si sa më parë, sistem të drejtash private në marrëdhëniet me familjare, me punën, me shtetin e me gjithë. Pra shumë e detajuar kjo ideja e drejtës romake. Kjo pra ideja e drejtës romake që është i jep rëndësi individualizmit dhe materializmit, pranohet nga filozofi. U pranohet nga filozofi. Jemi pra individualist pa barabartë, kjo nuk ka barazi sigurisht, e pranojmë këtë gjë. Seneca, një filozof tjetër, Seneca nga 12 famshët e Roma, i urti është i pasur, thotë Seneca. I urti, urtësia matet tek pasurinë, i urt po se bërë para, jo i urt se shkrove libra, apo gjete kujton një moral, një ide moralit interesante, që nga përqenë ditë, jo. Jo se nga të që duhet bëjmë, jo. I urt sepse një i pasur, pra është i urt. I urti është i pasur. Pra në pak fjallë të në rëndë kishim materializëm dhe individualizëm ekstrem. Ti një qartë për diçka, individualizëm dhe materializëm ka pasur gjitha kohërët. Çdo shoqëri ka pasur individualizëm, ka pasur dhe materializëm. Të gjitha shoqërit, ata që sigurisht, s'po e fjalë. Mirë po, ajo që e bën të veçantë Romën e lashtë, këtë periudhë, pra, ishte fakti që ky individualizëm, ky materializëm, del dhe nga shkrimet në dorë, nga shkrimet e filozofëve. Në Greqinë e lashtë, para dilte kaq shumë materializmi. Pa, më flisim për qytetin, për bashkësinë, Aristotelit dhe Platonit. Këta dominuan. Edhe ishin shumë kundër filozofistëve që ata ishin pro një individualizmi. Megjithatë, kishin dy kundërshtar kryesor, siç ishte Platoni dhe Aristoteli. E nuk mund të avancojnë shumë në ato ide të tyre. Përse për më tepër, nuk kishin shumë gjëra të shkruar, shumë të shkrimë. Paktën jo krahasim me Platonin dhe Aristotelin. Paktën jo aq sa të merreshin gjithë gjeneratat e tjera, aq sa u morën nga Platoni dhe Aristoteli. Ajo që e bën të veçantë periudhën, një periudhë caktuar, është nga shkrimet. Çfarë ato shkrime që transmetojnë idenë përgjithshme, atë frymën e përgjithshme që mbi zotëronte në një qytet, në një shoqëri të caktuar. Ashtu si çdo qytet, shtet, perandori, edhe Roma fillon të degradon në një moment të caktuar. Fillon të degradon dhe Roma. Nga shekulli i 4, shekulli i 4 i erës re, tani, shekulli i 4 i erës re, ndryshon qendra e Romës dhe imperatorisë romake, edhe shekulli 4, era e re, më falë, jo, për e së, për era jo, e rëson, shekulli 4 e rëson, Konstantini
Konstantinopolja. Konstantini, perendoj Roma Konstantini, duke parë rezikje që i kanë ose shënë perendoris. Në atë periud, kini parësysh u hapë shumë perendoria Roma, ke pas e fonde të degradon dhe të binte. Duke parë rezikje që i kanë ose shënë, qëfar bëri e kaloj krye qëndrën e perendoris nga Roma në qytetin e Bizantium ishte një qytet i vjetër antik, aty ku Stamboli sot, i cili e kaloi atje. Dhe ky qytet u quajt Konstantinopolja, në emër të tij, mori emrin e tij. Konstantinopolja u bë baza e perandorisë bizantine, Bizantium Bizantine. Në shekullin e 4 pra nisi kjo gjeni, 333 mëse nuk ka bërë. Kini parësysh që në këtë kohë fillon dhe të stabilizohet kristianizmi. Feja zyrtare e Bizantit ishte kristianizmi. Një po kristianizmi që kryesisht kristianizmi nga Krishti që lindi, biti zero mbaje viti i lindjes Krishtinës, ma i ftekes, a i njës kënduës është lindjes, këmbar viti i viti zero. Ajo që ndodhi ishte përderisa Roma e lashtë kishte shumë varfëri. Feja e re u përkrah me njëherë nga të varfër. Që ka thoshtë feja e re? Feja e re i thoshtë të varfërve. Shiko se vuan i tani, po njëtën e përmëtejshme, njëtën e përjetme, nuk do të vuan. Ata që ju bëjnë juve të vuan tani, ata do të shkojnë. Në përfejt, nuk thoshtë njëzët varfë ati që dojnë të pijonë. Sigurisht, qëfar po vuan i tani, quen i si investim, letemi tani, quen i si investim, përjetën e përjetshme. Po kini parështë të një për qëfar bëjt fjallë? Bëjt fjallë për një fe të re që vjen në një periud kur sigurisht kishte një fe e vjetër. Feja vjetër ishte paganizmi. Roma kishte ishte pagan, morë nga Greqia vjetër edhe hynit e Greqis lasht, i ndru emrat edhe i bën perandori romake sigurisht. Nga një sistem, nuk është e mundur tani që ky sistem që është ndërtuar me qindë për qindra vite, të lejoj kjo sistem feja, kjo fe, kjo paganizm, nuk është e mundur pra të lejoj një fe të re, të hynë hisë, dhe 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 themi kështë. Asë është e mundur, reagon, e kundërshton ashpër. Edhe pikërisht sigurisht, kundërshtimi ishte shumë i ashpër, nëse keni parë filma të pasaj periude, ata që ishin kristian, që ishin pranuar Krishtin, ishin ndruar, nuk ishin më pagan, për ishin për kristian, që ishin pranuar për Krishtin, ata kapishin, masakroshin, vritëshin, i dhe ishin kituanët, i kene në arena aty i vritëshin, i mi masakroshin. Ishte shumë ashpër feja e vjetër, ku ndesh fesre, dhe kjo ndonë gjitha ndër. Në gjitha korat ndodhë kjo, në gjitha sistemet, jo vetëm sistemet fetare, për sistemet politike. Në komunizm, për shembull që ishte komunizmi, ishte kundërshtarisë kapitalizmit. Nuk është vetëm mos kuptoni se u bën krime vetëm në shtetet komuniste, u bën krime edhe në shtetet kapitaliste. Në vitet 50 për shembull, në Amerikë u bën masakra e famshme, gjuetia shtrirë apo gjuetia komuniste, masakra, akuzohet dikush për komunizëm, burgoze, nuk vaje, nuk vrite, po burgoze. Pra, kur vjen një kundërshtar, sa më i fortë kundërshtari, aq më ashpër do ta luftosh. Edhe kjo gjë bën dhe paganizmi. Paganizmi luftoi shumë ashpër këtë kristianizmi. Kristianizmi ishte feja e varfër. Por disa ishte feja e varfër u përhap më njëherë. U përhap more and more shumë famë. Në po, kini parështë të një që
Çfarë të rejë sjellë, çdo fesë di çka të re. Më thash çka e vjetër, e kemi të vjetër, çka sa duhet. Si di çka të re. E nia që sill të qip. Kënaqet të varfrit. Ishtë për ishtë fakti që u thoshtë e jenë të varfër, po, s'ka që jenë të varfër, le të vuaj dhe një, do të është problemi më pas. Ishtë kjo, diçka shumë fetësore. Për më tepër, kristianizmi, jepte dhe predikonte idenë e bashkimit të njeriut, të qenjes njerëzore. Jemi të bashkuar në Krisht. Që thot, jo thot, që kemë parësish përshpërshar bëjë fjallës, që doktrina kërësore e kristianizmë dhe që erdi Krishti. Erdi Krishti. Judaistët nga judaizmi lindi, judaizmë të prejsi me sin, s'ka arda koma, sigurisht. Për kristianët erdi. Judaizmë ka një hendek mes njerëzve dhe unis, përëndis, edhe një islam, këndë e ndë është këj hendek. Në kristianizm, jo. Sepse erdhi Krishti, Krishti është ai që i bashkoi këto të dyja botë. I bashkoi Krishti, që është çash Krishti? Djali i Perëndis. Që është edhe Perëndi, edhe njeri. Pra ja kjo është ura lidhëse mes dy botëve, botës së dhe botës së. Po të dihet dita këtë që janë janë gjëra të përgjithësh. Shumë pale për shembull, thotë, ai thotë, njerëzit janë të bashkuar në Krishti. Jemi qenje njerëzore, jemi njësojnë e njerëzit. Edhe që jemi njësojnë të këfakti që ka ardhë Krishti në figurën tonë, si që jemi ne është dhe aji. A i nam, në jetë neve të kuptojnë, e jërë Zotin më fjallë, në i neve të kuptojnë me formën që aji ka marë, formën tonë, në i neve të kuptojnë që jemi ne të tjerët jemi njësojnë. Ne e shohim vetën të ka i. Sigurisht me ardhjen e Krishtimit, dolën dhe apologjistët e parë, teologët e parë, ata të cilët munduan të hedhin themelet e kësaj feje të re. Këti parësysh që bëhet fjalë për një fe, dhe feja do një doktrinë, do një bazë mbështetëse, bazë ideologjike mbështetëse. Duan disa ca gjëra, ca shkrime, ku të bazohemi. Kjo baza fillimisht ishte tek diçka që e kishim, dhe ishin të lehta ta eksploronin, dhe kjo është filozofia greke. Krishterimi fillimisht u bazuar në filozofinë greke. Kjo është filozofia greke, pra u mundua të formulojnë doktrinën teologjike, fenë re, mbi baza filozofike. E këtu është sigurisht ideja e Platonit, bota këtu, bota për te, dhe çdo gjë që buron nga ajo gjë. Mirë, po kështë keni parasysh që kjo filozofia greke ishte filozofi pagane. Ishte filozofi e cila në kur fliste edhe për kuptonte kur lidhej me teologjinë, teologjia, pra hyjnit ishin pagane, nuk ishte një zot, kjo ishte diçka, ishte herezi flisje për shumë perëndi në kohë kur filloi të pranohet kristianizmi. Pas shekullit 4, që u adoptua si doktrina, si feja themelore, feja bazë e perandorisë bizantine, pas kësaj, çdo interpretim, çdo keq interpretim që i bëhet sa gjërave, ose keq shpjegim merresh si herezi. Edhe që ose merresh si herezi, mund të kishe shumë keq punë, dhe mund vritesh, mund masakrosh. Do të vrisin, ose edhe do të vrisin. Ndaj, nuk ishte rasti, kishte shumë probleme. Kishte jashtëzakonisht shumë probleme te kjo fe, doktrina e kësaj feje së re. Filozofia e kësaj feje së re, le ta quajmë kështu. Përderisa bazohej në filozofinë e greke të lashtë. Ajo që munduan pra këta etërit e kishës është të bënin, të ndërtonin bazën e fesë të tyre. Mirë po shëllohë. Në të gjitha kohërat ka ekzistuar një tension mes fesë dhe politikës. Të gjitha kohërat, në çdo shoqëri. Aty ku feja ishte më e fuqishme se politika, feja kërkonte më tepër gjëra. Jemi ne të parë thashë se populli beson më tepër ke neve sa ke ju, ke politikanët. Aty ku politika ishte më e fuqishme, atëherë feja i nështroi politikës. Kjo
është një fe e re. Dhe fe e re, çfarë donte të bënte? Fe e re donte që të pranohej nga Roma. Të pranohesh nga Roma e lashtë, do thotë të pranohesh nga ata që udhëhiqnin në Romë, në Romë e lashtë. E cilët udhëhiqnin isha të fuqishme, isha dhe ishin të pasur. Si mundemi tani neve të na prane kristianë, kristianë, si ishte mundu që të pranoj kristianizmi, një letemi sistem politik, i cili, kundër të cilit flet kristianizmi, qallë kristianizmi. I thoshte, Kristi për shembull, kur i tha një pasur dhe pyeti, çfarë duhet bëj unë i pasuri që të fitoj jetën e përjetshme, Kristi i thot, fajtit pasurin, fajtit pasurin. Edhe iku i pasurin mërzitë, dhe pasaj të Kristi është më e letë, kaloj dhe veje nga brinë me gjithë përës, dhe sa i pasurin të fajtit pasurin e ti. Që që të frekon kjo, i pasurin, do në dëshkohet. Këtë paha shumë thot. Pra si është e mund të jodat pasur dhe Romës, ta përkrahnin e ta pranonin dhe gjë. E këtu fëllon e ideja e doktrinës filozofike. Si të mbajmë ca gjëra, si të mbajmë një balancë. Edhe ajo që vije në paha një, sa ideja vetë që të fëllon, ajo gjëra vetë që të thënë Krishti. Jepë një Cezare që a i takon Cezare, edhe Zotit që a i takon Zotit. Kjo ishte nga ideja, shkoj njëri nga ta, nga një banor i Judesë në duke. Edhe pyeti Krishtin, çfarë duhet bëj unë thotë? Unë jam tregtar, çfarë duhet bëj? Ato lekët t'i jap juve, që t'ju ndihmoj juve, apo t'i jap shtetit, Cezarit. Cezari Rom, ishte imperatori romak aty. E thotë Krishti, çai ta kon Cezarit, pa Cezarit, ajo moneda ka kokën Cezarit. Ato t'i jap Cezarit. Mua më intereson shumë para jam, më intereson më tepër shpirti, besimi. Pra sillu sipas rregullit, jepi Cezarit, çai ta kon Cezarit, ky është ligji, ja për taksën Cezarit. Hajde ke unë pasaj për të shpëtuar shpirë. Qatë do që të thot, do të thot kjo, hajde ke unë. Ka shumë gjera të, sigurisht. Pra, kjo gje balanca, është më dhe bështit kaloj, është më e letë kaloj dhe vjen nga brim me gjithë përës, sa i pasurit fali pasurit, pra i pasurit do të ndëshkohet, si pas krisit, por kemë edhe tjetën, që në regull, një i pasur, jetojnë si shduhet, se sepse, jepi Cezarit që ta më Cezarit. Po mbajtë të pasurin anash, aspektin financiar nga një krah, dhe besimin nga krahu tjetër, atëherë janë rregullën mua. Pra shikoni sa më e lehtë tani bëhet për ata pasanikët e mëdhej, ta pranojnë pasanikët dhe romakët të fuqishmit, ta pranojnë kfenere, bëhet më e lehtë. Shumërish, kemi parasysh që përderisa populli e pranon, nuk është e lehtë nga kryesia t'i shkojë kundër për shumë kohë, sepse duke e pranuar ose duke u përhapur në popullsi, fuqisohet. Edhe një moment do të një revolucion, një kryengritje, na hedhin poshtë, na masakrojnë. Pa çdo moment do përshtatet. Dhe pikërisht kjo ndodhi. Roma e lashtë do të përshtatet. Gradualisht, me ulje ngritje, një perandor pranon të tjetër e hidhet poshtë, pastaj tjetri pranon, pastaj tjetri hidhet poshtë, e kështu me radhë derisa të ndodhet edhe fisnikët në fillim fshekurazi, pastaj haptazi. Edhe kur pasaj dërsa dojnën dhe dërsa u pranua si realitet. Këta prajtërit e kishës kishin probleme, kishin probleme thelpsore. Probleme thelpsore vinin nga fakti që duhet të ndërtohej doktrina, duhet të ndërtohej baza mbi cilën të kishim një platform që të nga të regonte, ki platforma të bazojë, pra ki një baza, në allën qëfar duhet bërë, si të shpjegojmë. Një barë që shpër qëfar bëhet fjallë për shpjegimin e fjallës e hynis. Nuk është një di qëka filozofike, një filozof, hajde shpjegim të filozofin. Jo, ka shumë atë e për të humur të gushtu, që ofse e kesh interpreton. E duke qenë se fillimisht, kristianizmu përhape, si telefon i prishur, goj pas goje. Jo me shkrim, se nuk edhe jam të një masakron, një vrisnin, po t'i kapin me pusullon, po me gjërat shkruar, atëherë normalisht filloj të përhapi shumë, jo ashtu si duhej, fjalarit e Krishtit. U deformua, është logjike. Ndaj ta edhe të kishtë një shumë punë, shumë madhe për të bërë,
për të qortuar, për të korrigjuar e shumë ide që nuk shkonin me bazën, me thelbin, me atë që donin thoni këta. Me atë që donin, me ose pak me atë që kuptonin këta se tha Krishti, se kishte thënë Krishti. Për pra sa e vështirë ishte ajo. Për sa na përket neve, pra si duhet jetuar, endrit e parë kishës kishin ide komuniste. Ka shumë interesante. U munduan në shumë raste, pasurit falen pasurin, hajde të tëmë gjithë bashkë. Kemi komunistin para të gjithë. U për shumë ca eksperimentet atila, nuk ja dojnë sigurisht. Forca e tregut ishte më e fuqishme se sa kjo euforia e këtyre edhe besimit të tyre. Dhe vazhdoi normalisht jeta si jetoi, siç ishte në fjalë. Pasurit, varfrit të varfër. Pra kishin ide të parë ishin komuniste. Hajde të jemi bashkë, të jemi të barabartë, të ndihmojmë njëri tjetrin, pronat të falen të varfërve, etj. Ajo që thonin, pra ishte fakti derisa i duhet i kemi gjërat barabashta edhe të përbashkëta, do thotë që prona e përbashkët zhvillohet më lehtë se sa prona private. Nuk e di sa e vërtetë është, jo. Është besime. Besime që i kishin këta ajdrit e partë kishës, tek edhe bazonë sigurisht tek fjallë të Krishtit. Krishti ishte për dvarëfrit. Dvarëfrit janë të barabartë e njëjtë në Zotë. Po mos hanoj diçka. Edhe këtu bëhet fjallë për një formë individualizmi. Po i jeton në bashkësi, por do falesh individualisht. Jetën për teme. Pra si e ke jetuar jetën në bashkësi, ose jo, nuk ka rëndësi, kur të vi funa në fund fare, do gjykohesh. Do gjykohesh individualisht, nuk gjykohesh në bashkësi. Jo ju si bashkësia këni arritë, po ti personalisht që farin për. Pra është ide individualizmi tu. Dhe kjo shumë rëndësishme ide individualizmi në rafen kristiane, sepse falja, aty të pasohet. Falja është individuale. Pra sa rëndësishme është. Ajo që shohim pra idet e këtyre të parve që janë komuniste, shën në Vasilin i Sëzgabohet, thoshtë një të pasurit duhet në ndajnë pasurit me të parfrit, qaj shën dhe Krishti, falë pasurit. Shën Krisosomi, edhe kjo jetë argumente morale pro komunizmit, duhet jemi para gjithë, duhet jemi para bartë. Me një të dhe, ajo që në pisot rojë nuk ishte kjo ide e barësis, nuk ja dojnë pas. Por, thelbi pra është që u munduam të kemi një farë barazie, por nuk ja rritëm ka shumë qëllim. Më pas, gjërët më ndryshojnë, kur hymë në mesjet, në vitin 529 u mbyll shkolla e Platon, Akademia e Platon, dhe është thelbësore kjo. Disa thonë që u mbyll se të ishte qendër paganizmi dhe shkon të kundër fes, kurse ata që janë fetarë thonë jo, nuk është se kishte lidhje Justiniani që e mbylli, paradori Justiniani, nuk e mbylli sepse ishte qendër paganizmi, por pse e mbylli sepse ishte, kishte katandis një shkollë që shkonte më njerëj, kupton para shumë. Kishte më student, kishte ata autoritet që kishte njëherë një kohë, ishte shkolla e Platonit, që ishte akademia e Platonit. Filloi kemi degradim në përsëritje e jetës intelektuale, që dyshojnë në rradhën tjetër këto. Do flasim pak për Shën Augustinin dhe Shën Aquinin dhe çfarë ndodh pak a shumë në periudhën mesjetare. Përsa për të të sigurisht problemet të tonë. Shëndetë.